Jashtë dalin vetëm për të ushqyer bagëtin ose kur ju duhet të shkojnë në qytet. Gratë e familjes Aledin Shehut, pjesën më të madhe të ditës e kalojnë duke bërë punëdore. Ato kanë ambientin e tyre, jo me burrat. Në orare të caktuara gatuajnë e pastrojnë shtëpinë. Punët më të rënda përgatiten që në vjesht. Tushit, zahiret, pastërmaja, djathi e gjalpi janë gati. Punojmë gjithë verës, vjeshtës, mledhim zahiret e dimnit, bim salata, shtojmë domate, në ujë, lakna, në përsheka, në përkova. Në vleshtë të peshkopis, dimri është i ashpër, dhe pse jo në listën e familjeve më të varfra, në këtë shtëpi nuk përdoret energji elektrike, por vetëm dru. Punë t'i kemi si trona, se nuk punojmë me korenta, dushat po pri dritave, i kemi lanë, lavatricet, i kemi ashto, vem kazanin, lajmë me kazan, me korajta, me dorë, me një fjalë. Me zarmë gatujmë, se së një dalim me korenta, se s'kemi i lekë me i pagjuhe. Në një tjetër ambient, ose se që quajnë konaku i burrave, Aledin Shehu bluan kafen për miqt. Si fillim dëshiron të tregoj se kjo shtëpi ka pritur burrat më në zë të Shqipërisë, nga Sami Frashëri, Bajram Curri, Anton Çeta e të tjerë. Ndërsa krenaria e burrëria rrin të varur në mur, për Shehu Aledinin një tesa po bëhet gjithnjë më e vështirë. Po na jemi mësuar me vështirësitë e këtij veni, me këtij trolli që jemi jetojmë sot, i përballojmë ftohtit. Më e po 6 muaj me punë, 6 muaj pa punë, është pak e vështirë. Ai ndihet më me fat mes shumë familjeve që s'mund të sigurojnë as ushqimin për fëmijët. Kemi familje në fshat që nuk mund të sigurojnë bukën e mujtit për muajin. Punët jashtë shtëpisë kryen nga pajtimi i birit Aledinit. Prej kohësh punonte në Greqi, por një vit më parë u kthye. Marrim ndrrun mal, baru për bakti, i përgatitim çeves, domethënë. Edhe i fusim ati mrena në shpi dhe i kemi në pojatë, kemi të shpi. Të vetmi që i gëzohen borës edhe dimrit në këto anë janë fëmijët. Gjatë dimrit, a keni probleme? Mërdhif? Po, mërdhif, na po ku është ftohtë shumë, ne nuk shkojmë në shkollë. Në shkolla, ka ngrohje? Jo. Në komunën Slovë të Peshkopis, ritmet e jetës janë të ulta. Njerëzit nuk lëvizin. Në 10 fshatrat e komunës jetojnë rreth 3500 banor. 450 familje marrin 2000 lek ndihmë ekonomike. Aktualisht, situata është disi e rënduar, pasi të ardhurat që kanë qenë nga emigracioni thuajse janë ndaluar dhe po mundohen fshatarët të jetojnë vetëm me të ardhurat nga bujqësia dhe blegtaria. Tu vlen të përmendim ndihmën që duhet t'japë qeveria shqiptare për këta banor të këtyre zonave veri lindore, të cilët jetojnë në kushte të vështira, me dimër, me borë, në lidhje me disa kompensime që mund t'jape në lidhje me çmimin e naftës dhe ndihmën që mund t'u japë fermerëve për kompensim në blegtori. Në këto anë temperaturat arrin shumë gradë minus, ti shpëtosh gjallë dimrit, mos së paku duhet ushqime ngrohje.